Nuk i dënë zëllëmçarë të cilët u bëjnë zëllëm njerëzve fillimisht. Në hakmarrje atje, orë janë vrarë dy veta mes veti, këta dalin vrasin një familje komplet. Orë për të mi, unë ja kam bërë vetë vete si me zëllumin, padrejsin haram, dhe kam bërë atë mesjush haram, ndaj fela të dhalimu, mësi bëne zëllum njerit jetrit. Ai cili falë, وَمَنْ أَفَى وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ أي cili fal dhe përmirëson pajton me hasmin sebapën e ka të Zotit pastaj fund të ajetit innehu la yuhibbu adh-dhalimin vërtet Allahu nuk i don zëllëmçarët e të mirët zëllëmçarët për vetveten e tyre. Nuk i dënë zëllëmçarë të cilët u bëjnë zëllëm njerëzve fillimisht. Që atëse ka manat ata që të bëjnë zëllëm, ta i kide të marrë hakti. Po pëse më pari më bëjnë majhë zëllëm? Pëse më jali u e vetës më bëjnë zëllëm, kurse kuptën peshen e madhët zëllëmit? Po nëse së marrë në hakë këtë dënja, apo nuk e kuptoj, heç ku shumë bëjnë zëllëm. A më një i kë synit Zotit? A më një shpetan kjo hakut Zotit ditën e kiametit? Pra Allah nuk e dënë zëllëm qartë të sërët u bëjnë zëllëm të tjerëve. Por nuk e dënë zëllëm qartë të cilët edhe kër marrën hak bëjnë zëllëm. Ta shë këthet të këta që marrën hak që ju kështë bëjnë zëllëm këtyn. Kë namën të marrëja se hakut e te i kalen dhe bëjnë zëllëm. Edhe të nuk e dënë Allah, ja. Shumë që ka qenë të këni shqiptarë, në hakë marje që ne kemë pasur të meta, sa të dush dhe hële kemi. Falë Zotit një pjesë aty në të metave, traditave, të liga, tullëta, sa të dush tullëta, janë shuar, apo kanë fillu me u shullë, po kanë meta dhe bëdalaki, sa të dush tjera, po dhe janë shtuar dhe tjera, kështu që dhe jekene, dhe shtuhene, dhe përmisohene, Allah në përmisohë gjendjen. Fjala vije, të kështëtarë pe të metave të më dha, që s'mun të falë, që të poblë s'mun të falë historia, në hakmarja tje, është janë vratë dë veta mes veti, këta dalë vrasin një familje komplet. Për një vre 3, 4, 5, ose për një delja vre, ju e vrasesin, delja vre të mashkullën më të mirë, e lip djallin e hastretit, dhe gjera tjera të cilat i dimin e si që shkanë dohë të shqiptarë. Ta një nëmen të asoj me marë haki, ha, kjo zëllëm. Kjo nuk e marë i haki. Kjo zëllëm. E Allah o zëllëmi në asë një forë, në asë një vend, në asë një rëthanë, nuk e danë. Nuk ka vend zëllëmi pa drejtësia në islam. Që shta më lartë, Allah e ka bërë dhe vetë zullumin haram. Ja i badi, i një haram të dhulma ala nëfsi, wa gjaaltu hu bejnekum mu harama, fela ta dhalemu. Hadith Kudusi, o rëptemi, unë ja kam bërë vetë vetë si me zullumin, padrejsin haram, dhe kam bërë atë mesjush haram, ndaj fela ta dhalemu, mësi bëne zullum njëri tjetrit.